Ndërsa kanë mbetur edhe pak javë nga nisja e vitit të ri akademik, një nga shqetësimet kryesore për studentët është akomodimi i tyre. Për të gjithë ata që do të popullojnë për herë të parë qytetin studenti, duhet të bëjnë rezervimin për zgjedhjen e dhomës dhe kozgjatjen e qëndrimit online në adresën qytetistudenti.tirana.al. Drejtoresha e rezidencës universitare nr. 1 Anila Shehu sqaron se pas aplikimit studentët kanë afat 3 ditor për të bërë pagesën e tarifës në çdo bank pranë qytetit ku ata jetojnë. Ditën që vjen qyteti studenti, paraqitet në Konvikt ku depoziton 2 fotografi, fotokopin e ID-s, vërtetimin e shkollës. Për studentët që janë në vitin e parë bachelor, që ende nuk e marrin dot vërtetimin e shkollës, na vlen deklarata që atyre ju vjen në momentin që kanë fituar të drejtën e studimit. Drejtoresha Shehu flet edhe për procedurat lidhur me ata që vijojnë masterin apo kanë qëndruar edhe gjatë periudhës së verës në qytetin studenti. Çdo student që vazhdon qëndrimin në qytetin studenti ose depoziton çdo vit fotokopjen e kartës së studentit që ka marrë, ose depoziton çdo vit vërtetimin nga fakulteti që ndjek edhe këtë vit akademik, e kuptoi shqetësimin e disa studentëve që masteri fillon pak më vonë se studentët e bachelorit. Ata do duhet të presin, sepse çdo student që vjen duhet të depozitoj që është duke ndjekur një program master. Kush është në vazhdim dhe vazhdon dhe qëndron dhe për muajt e verës, thjesht duhet të depozitojnë fotokopin e kartës studentit dhe pastaj në nëntor dokumentin e fakultetit. 5 godinat e reja me standarde europiane do të akomodojnë një numër të madh studentësh që tashmë kanë fituar të drejtën e studimit.